Por me ecurinë e këtij procesi. Enver, përshëndetje, të shoh drejt për drejt, cilat janë informacionet më të fundit? Informacionet janë, ne jemi në pallatin e kulturës këtu në Dibër, ka vazhduar procesi i votimit që në orën 8 të mjesit për kryetarin e Partisë Demokratike për bashkinë për Dibër. Është Lir Krosi, kandidat që ka drejtuar bashkinë e Dibërës 3 mandate në kohën e Berishës. Është Hamza Jeshi, që ka drejtuar komunën e Kastriotit për 2 mandate në kohën e Berishës. Në këtë momente që po flasim, kanë marrë pjesë rreth 320 votues, gjithsej janë rreth 1200 votues. Sikur shikohet dhe nga pamjet filmike, pas meje, rallët kanë qenë që në orën 8 të mjesit, ka vazhduar një rallë gjatë, po du të theksej diçka, që këtu nuk në bështetit e bashës që kanë drejtuar për 8 vitesh si politik, si parti demokratike në bashkinë e Dibër. Në procesi i votimit vazhdojnë normalisht në të momente që përflasim, do të vazhdoj dhere sa të jetë dhe personi i fundit, do shta bilë të rrethorës 7 të darkës, po patë persona drejt kutisë votimit. Po, Enver, a është hasur ndo një incident, ndo një problematik? Dere në këto momente nuk është ka patu problematike, po personat të grupuar, shikoj që janë jashtë të palatit të kulturës, janë dhe kandidatët, që jam si Ilir Krosi, si Hamza Jeshi, janë në para palatit të kulturës, po takoj në votusit, dhe maj mëshimi, E kuptoj, faleminderit Enver për informacion. Faleminderit për informacion.